Shoqëria shqiptare po shkon drejt individit të vetmuar, ndërsa shifrat në rënje të lindshmërisë tregojnë se po moshohemi gjithnjë e më shumë. Të moshuarit thonë se ndihen të braktisur dhe të vetmuar nga fëmijët dhe të afërmit. Plejt jemi ne, kemi mbetur shtëpi, të fëmijët kanë ikur jashtë shtetit. Shka, ku do vemi ne të gjejmë për krahin tonë? Nuk ndihmojnë fëmijët? Po çfarë ndihmojnë, ai është familjar për vete, ku i tepron? Sa do ndihmoj? Ka të moshuar të braktisur sot? Ka sa duash ka. Sa duash ka. Sa duash ka për braktisur. Si ja dalin? Ata e din si ja dalin. Po pa të do një të ndihmojë, të dali këto në dominotë. Po pa të do një ashu, aty a ju e di. Alban Ylli, ekspert i çështjeve të geriatrisë nga të dhënat e mbledhura së fundmi në kuadër të një studimi ballkanik, thotë se numri i të moshuarve që ka nevojë për kujdes afatgjat ka shkuar në 100.000. Të moshuarit janë gjithmonë vulnerabël, janë me nevoja gjithmonë më të shprehura për kujdes afatgjat. Ne kalkulojmë që një pjesë e rëndësishme e tyre, rreth 100.000 moshuar shqiptar, ka nevojë për kujdes afatgjat natyrave të ndryshme, shëndetësor dhe social, dhe një pjesë sërisht e madhe ka nevojë për kujdes 24 orë. Por a mund të quhet abuzim braktisja e një të moshuari nga fëmia e tij kur ky i fundit ka emigruar për çështje ekonomike? Kur një moshuar, i cili mund të ketë nevoja të veçanta, braktiset, neglizhohet për kohë të caktuara, kjo është forma abuzimi. Është abuzim me të moshuarin. Dhe ai është një farë mënyre ka drejt të raportojë, të drejtat e veta të njerëzit janë të prekura. Dhe është mirë, është një këshill për gjithë shoqërinë, ndërgjegjësohet që ky duhet të raportuar. Kushtet të caktuara ata detyrohen ta lënë, por të mos harojnë që janë duke shkaktuar një abuzim. Ndonse ka fakte të pamjaftueshme, Ylli thotë se në Shqipëri madje kanë filluar të shfaqen edhe format e abuzimit me të moshuarit në kushtet e besimit nga kujdestarët e tyre. Mund të ndodhi në qendrat kujdesit, por pse jo edhe në familje, abuzimi nga kujdestarët. Dhe ky është fenomen i njohur perëndim. Por po fillon po njihet edhe në Shqipëri. Ndonse të vetmuar, ata e gjejnë njëri tjetrin në parqe e lulishte dhe përpiqen aj sa munden t'i bëjnë qefin vetes. Këto janë raki, kjo ka kjo vera, jo uthu. I ke bërë vetë në shtëpi? Veti kam bërë në shtëpi, kam bërë. Po dinë ato se të bie atë. Edhe rrim këtu ja marr pikë nga ndonjë gotë këta, do bëjmë abet këtu çfarë.